Miq të programit, jemi në Expuls në ekranin gjeneralist radio televizionet Ora, se në të gjitha platformat sociale, por gjithashtu dhe në aplikacionin Klani mund të ndiqni në çdo lloj momenti, por mund ta ktheni para, mund ta ktheni mbrapa, por gjithsesi më rëndësishme është kanali jon zyrtar në YouTube me emrin RTV Ora. Mos harroni që ne jemi momentalisht emisioni më i ndjekur. Jemi shumë të ndjekur, po më të ndjekur jemi në TikTok me më shumë ndjekës. Jemi gjithashtu me Flensburger Dunkel, është birë, është familja e Flensburger, por me një shije tjetër shumë interesante që i bashkohet programit, me çunat dhe gocat e mrekullueshme të Radio Televizionit Ora, me Islin aty tek ndryshimi, me Marvin në audio dhe me Sarën në regji. Okej, këtu dua një nga ato tonat, Marvin. Ja, kjo. Tani, do të kalojmë tek një djalë i cili nuk ka lënë programe shqiptare pa marr pjesë dhe pa qenë i ftuar. Për shembull, pasi e pam në Për’puthen, e pam tek një program si motor në mediat kosovare. Dhe pasi e pam tek mediat kosovare në programin si motor të Për’puthen, askujt nuk do të merrte mendja që një ish-konkurrent i Për’puthen do merrte pjesë për shembull tek me zemër të hapur tek News 24. Kështu që për të sqaruar këto detaje dhe të tjera detaje interesante se çka ndodhur me jetën e tij së fundmi si një prej personazheve më pikant që ka pasur Për’puthen, por që më duket se eksperjenca e tij aty zgjati pak, vjen në Expuls, mbi jemi nuk po e them se dua ta konfirmoj kur vjen në studio Erioni. Gjeta apo gjeta? Gjeta. Okej. Okay. Mirë se vjen program. Si ishte ajo që po më thoje para se futeshim në program nip të ropoje? Po, vet nga hasi kuksi. Vet nga hasi kuksi të ropë. Imaginojë pak, a? Pritë të hapim të birën është Flensburger. Jo, nuk kam mundësi, dhe më thënë, a ishe mi sjell mua këto birat. Kam 4 asistent plak që më të mbajnë birat ku mi sjellin. Vetëm derdet, po gjithë se si s'ka gjë. Po normale, birat e qunë në kalinizet mu derdet. Si hudi. Okej, okay. E rjono. Po si i njëherë më plak? Mirë, faleminderit. Se ka ardhur me syze njëherë, sante? Syze të hajtë këtë këshu për fiksim. Ska më dalë asë i dalë me syze. Nuk e bërë asë i intervjis me syze. Ja. Tani, unë e thash dhe në parantezin që të bëra parë se të futesh në program. Ishe në Për’puthen. Po. Vajte tek It's My Love. Po. Pastaj tek me zemër të hapër. Çdo ti në këto emisione më plak? O, ja, shiko, tani vinë, janë nga Për’puthen e mrava, vinë shumë ftesa, vinë shumë gjona tjera, edhe normalisht dalja ime ishte në zgjedhjen time dhe për një arsye të fortë. Besoj që e din gjithë kush e ka parë, kush e ka ndjekë, edhe kisha disa ftesa. Me zemër të hapur shkova për të folë se aty është një emision i qetë. Jo siç është këtu plot energji. Po aty zakonisht shkojnë njerëz që kanë halle familjare. Po unë isha komplet tjetër për tjetër. Unë s'kisha asnjë lloj halli, asnjë lloj për. Kanë halle gjyqesh, Po unë s'kisha asnjë lloj. Vetëm pak më këshu nga kamerave numër 8. Okej. Jo, aq fix, po s'ka gjë. Unë shkova aty për arsye se më kërkuan, edhe normalisht emisionet audiencën duan. Audiencën kërkojnë. A u them? Po çfarë kërkoj ty me zemër të hapur më plak? Për të bëhat rëfimin. Rëfimin për çfarë? Time, rëfimin time, daljen time, se dalja ishte më shumë e zhurmë, shumë se sa... Se ishte ajo zhurmë dalja? Ndoshta për publikun që nuk i ka ndjekur këtë detaje. Pse ishte ajo zhurmë dalja jote nga Për’puthen? Ishte sepse as vet nuk e prisa që unë merr atë vendim të ikja. Nga disa padrejtësi, nga disa gjona që po ndodheshin aty nëpërmjet gocave, a kupton? Ne çunat nuk ja kishim idenë çfarë po ndodhte, deri në momentin që unë mora shumë informacion nga dy goca aty. Edhe po ndodhin që ishin dy goca. Edhe jo, që sa informacioni ishte sepse gocat bëjnë një mbledhje para çdo emisioni, para çdo regjistrimi. Dhe natë mbledhje vendoset çdo gjë. Kush do dali për takim, kush do preku kë, ku do preku aty, ku do preku këtu apo këtu. Edhe natë emision që un kam bë daljen time, aty kam kuptuar se kisha planifikim, domethënë që do mzihte një nga gocat, mu anullu një takim, mu anullu i dyti, mu anullu i treti, për arsye po dali ky se s'ka dal, dali ai se s'ka dal, edhe këto gjona mund prekën. Po mirë, ti interesonin vërtet këto sepse unë nuk besoj se ti shkova për gjithë dashurinë e jetës. Unë nuk shkova valla, po unë shkova për diçka që mund ta bëjmë natyrshëm. E kuptoj. Rini, a kupton ke shef më dal me një ovdi kë, do dalësh, po jo të thotë jo, do dalësh më këtë, po do dalësh më këtë. Se ky s'ka dal ose ky ka dal keq, t'i japim mundësi tjetër, dali mirë.
Qësht kjo punet tjera, kërë që ishme? Si dhuti? Jo, të kuptoj. Të duke diçka normale, jo. Pastaj shkon tek It's My Love, po, aty një kam... emision Dashuria në Kosovë, aty përqa shkon. Aty kam shku për kokrën e shefit tim, ola. Për kokrën e shefit tim. Pasi lezi, në njërë zhuar, në njërë zhuar, në njërë si ishte kjo eksperienca ati me goca nga Kosova në... Faktikisht kom pas edhe para misionit eksperiencë. Me goca nga Kosova, po atë normale, se gjithë Kosovare në Shqipëri bëjnë pushimet. Po, do thënë, eksperienca aty si ishte, ishte i ngjashëm me përputhet me skenarët? E, është i ngjashëm, skenarë nuk ka. Nuk ka skenarë? Do më thënë, produksionin nuk përzijet fare ke pjesa e qunave asë gocave. Të që nga fix për çmim noble. Për It's My Love që nuk ka skenarë. Nuk ka. Në këto dalje televizive që ti ke bërë, që janë të shumta, çfarë ke kuptuar me veten? Për çfarë ke dashur të bësh pjesë atyre? E do me patjetër famën? Jo, nuk ka lidhje do me patjetër famën. Fama është diçka e mirë, diçka që motivon, që është si smunja, po doli e të hesh me dal prap, me dal prap, me dal prap. A kupton? Po nuk ka lidhje kjo pjesë. Çdo ftesë që më ka ardhur e kam pranuar me kënaqësi. Jo vetëm për famë. E kam pranuar me tregua sa diun. Pra të që më pyti, përgjigjëm sinqerisht, se nuk kam asë i lërë syrë me gënyu asë fare, asë mbi menja fare. Kjo është arsyja, jo, nuk është e vetë mja fama. Fare. Janë shumë gjana që është i diçka që gjdo kush do të adonde, e rupte? Gjdo kush do të dhe tishtë sot tu, ku jam unë. Ku je? Sot tu, në një mision televizit. Ah, oke, pa tjetër, se janë pa fund njëzit që duan të dalin. Po mirë. Tani, se flasim vetëm për Për’puthen, It's My Love, me zemër të hapur në dalje televizive. Unë nuk e kuptoj. Në vend që të dilje me zemër të hapur, pse nuk i futë një këngë, plak? Këngë? E, këngë. Një këngë? Një këngë. Një këngë, për si, që thuti, më mirë ta tri pa bo, apo ta bëj si këto këngët? Më mirë të pa bo këngë. Aha, apo? Apo të bëj si këto që po bëjnë tani. Si po bëjnë të? Që po bëjnë din e zdin. Kanë zë, s'kanë zë, kanë talent, s'kanë talent, thjesht dali më majmë atë. Në legët të fusin të gjipi ato kur marrin klikime, e kupton? Po tani klikime të ola, legu fitohet, po fitohet edhe me i farë fityrë, me i farë sejtë, e kupton? Tani usë të dalë fitohet, legë të bo vetën lollo si tush. Me sa duke të regjistë fejshë, ja, ka intervista. Nuk do dalë me bo legën, duke bo vetën lollo, po t'ishtë të prashu vazhdoj e Për’puthen. Do rria aty, oho, ku t'malqoj një copol, sa nga aty, da kapja, a kupto? Te jam bërë lollo, thoi? Super lollo. Mire, diçfar kam mësuar unë plak, kam dëgjuar lartë e poshtë, no? Sikur ti kishe rënë keq brënda me Olsen, edhe nga që nuk e përballoje do të këtë gjë, ike nga problemet. Me Olsen, ja, me Olsen mund ke mra kokë këm, do më thonë, të këpjesa e intrigave e gjonave që ka thua ajo, dhe të unë që isha imbushu, indinjuar nda e saj, po jo këtë kokë këm për nga tjetër që thunë, s'ka shonë. Jo, s'ka lirë. Jo, s'ka shonë. Po mirë, unë nuk e kuptoj. Kur bëni pjesë këtyre skenareve që jenë në program, juve ju shijon. Se i bëni, ju dilin në përtakime. Jo, ju. Unë jo. Unë jo. A ke bërë të skenare? Jo. Nuk e pranuar asë gjithë? Aska shansë. Aska shansë. Aska shansë më bërë pjesë skenareve. Ishte për të bërë? Në kështë vazhduar, të? Po të janë. Oke, tani, një kuriozitet, se thash, flasim vetëm për programe. Qfar bën ti për te programeve televizive dhe mundë dhe kush është Rioni? Në qfar ka bërë në parë në jetë? Qfar bën dhe qfar do të bërë? Dhe në kush janë synime dhe tua? Rioni qas ka bërë gjona që janë të lejushme, brenda ligjeve, brenda normave, brenda njerëzillikut, i kam bërë gjithë. Ja shtu e gjara s'kam bërë asë i gjara s'kam mend për të bërë në gjara. Unë jam një njëri, thjesht. Po prapë, po të kemë ftesë pa tjetër, pëse ja? Po për qëfarë? Për qëfarë është ju tjetë ftesa? Për qatë dushti? Për politika, la, për futbol, la, për këta aparata, për qatë dushti? Për qatë tjetë ftesa? Për gjitha, ma. Për gjitha. Okej. Falë asa jemi gjithë në këtu. Pa tjetër. Ajo bilosh gjë kërësore. Okej. Pra, në një gjë konkrete që mund të themi sonde që do bësh apo do vazhdosh të bësh nuk kemi. Jo, po thjesht po merr me disa gjonat mija personale tani dhe kam mendim dhe mendje për televizja ashtë, sepse unë ande kam jetu të cako. Në cilin vënd? Në Finland. Finland. Helsinki. Qa bëjë ti atje? Atje kam vlajn që ka 12 vite, ka një biznes vetën atje, edhe jam i fokusuar atje. Sa të bëjë disa gjona, kam bazën tim atje. Okej.
Pra nuk kemi as këngë, as film, as emision, nuk kemi kështu. Jo, për film faktikisht për një serial që është gjerim e sipër, nuk duhet të jashtë se nuk ka dalë akoma diçka. Kam pas një ftesë, nuk e di pjesa kohës, nëse do kem kohë mjaftueshme për të vazhduar, do pranoj. Nëse jo, kam mendje për tik, nuk e vazhdoj dot. Nuk e di, jam më dyshë. Prit pak të shoh vetëm final se më pëlqej ka shumë vetja sonte gjatë emisionit, një kokë rryllë jam. Tani, regjia do të ndihmoj për ta njohur edhe pak më shumë më Erionin me disa foto të tij që i kemi marrë absolutisht nga Instagrami. Se ke Instagramin plak? Erion.geca. Erion.geca, kush ka dëshirë mund ta ndjekë edhe aty. Kështu që presim pak çastet sa regjia të gati në mënyrë që të shohim fotot e Erionit. Ndërkohë gëzuar me Flensburger, Dunkel, ta sugjeroj. Por shumë një nga versionet e Flensburger që kemi në program që na i ka sjell ky miku jonë në program, kështu që gëzuar. Respekte. Atëherë. Erioni me syze, me tatuazhe, me kanotiere, me farse, Erioni me syze, me një qëndrim tepër interesant. Erioni me xhinsa, duke pishuar kafen, pa bluz, Erioni në palestër, bën shumë palestër. Bë, do filloj prapë se e kam ndonë për ca kohë. Okej, tani, kush shef fotot që ne kemi shkëputur nga emisioni dhe kush full në Instagramin tënd, më thënë, mund t'i vi vetë një gjë në mëndet, t'i the dhe unë do ikit dhe jashtë, ose ke jetuar në Finland, që mos nështë ta merësh me pisli që plak, do më thënë, mos nështë e pak qunë horë. Ja, absolutisht, në hëllonë, të janë disa foto normale. Nuk besoj që mund ketë një diçka aty që mund t'a dyshoj dikush i këtë pjesë, unë thash pak më parë kënë pyte, do më thonë që nuk jam marë, asë nuk do mere me gjona që janë tjallë shlishme, jashtë norma dhe jashtë ato gjona. Ato imazh të regojnë? Ato e foto mund të regojnë atë imazh, po jo do mos dëshmërisht atë imazh. Pse? Nuk kërë se më duke të diçka e pyte për një emision televiziv, se më djekin edhe familjarë, e lutër. Po pra, po familjarët... Mund kene edhe nga ta që mund dyshojnë, po nuk besojnë, a guptane, të nështë kur në gjënë edhe këtë loj pytje, si kur... Po pra, po ti, besojnë ke marë parësysh kur bësh pjesën për Puthen, zemër të hapur, Ismail Love. E kuptoj, po. Tani, dhe më thunë, se ideja është t'i njojmë personajët për t'i asaj qëfarë nga shfaqin e ekran. Mos nështë ta dhe tani ke shfaqin këtë idealin, jo se ka në një gjëtë ke Një pasgjë mirë nuk është në është më këtë dhe gjonë. Absolutisht, për se cili në jetën e vetë bën zjedhin e vetë. Mos ndoshtë ati, unë vazhdoj prapjë si stoj si pyetje. Më thonë, je pak horro plak, thënë që në zhagoni për diqëm. Gjëta një gjë. Në ku ka martu, e kam pasi si emision e di se këtu pyetje të bënë edhe pyetje që asë se pretë edhe asë se më ndonë, a guptën, për je dirin këtë pikë që të ngullë është Ngullë është kam tu, është e tepër, për mu. Ta them sinqerisht. Është diçka e tepër. Nuk ka në gjithë kejtë. Oke, bon një pytje, kalohet, për ngullë është kam është diçka e tepër. Po pra, po mua ka vetë tëftuar që... Mirë, që apër të ndonë ti të përgjigjë mu këtu? Po unë do doja shumë dhe thajë të vërtetën, ta një vërteta ka në gjyrime dhe nuk eksiston, unë jam i sigur për këtë, por unë kam tëftuar të mi, që vinë në program dhe thonë që shpesh më akuzojnë për lëndë narkotike, për prostitucion, apo se kur merë në prostitucion. Ola, ti e showman, paka shumë e showman. Ti edhe i pranon atë gjona unë, diçka që se kam, mësë mund të pranet më pësh dytën e, ose tërjetën e që po bëti. Nuk ka ndonjë gjithë të keqë, qëndrimi jotë, vjen e emision me syze, tatut, fotot që shojmë në Instagram, janë të gjitha ashtu, unë i kam parë kur po bëja skaletën, dhe janë të gjitha ashtu. Nuk ka ndonjë gjithë të keqë të merësh. Gjotani. Do në e thua është dëvërtetën e rion. Ta kalojmë të gjoha, po do me vazhdu kopë. Se nuk bëse që të delë diçka mirë. Në që kuptim në diçka mirë? Ta kalojmë. Në shumë kuptime, sepse po instituën diçka që s'ka pik lidhe me mu. Edhe ti po më kapë është tu prapë. Ke gjurë gjoti vla. Por unë po bëj pytje, unë thash, imazhi që këtë foto japim, po ti mos kërcëno, do më thëse, në visionin tim. Unë s'po të kërcënoj, vla, po ti, gjotani, unë kam qenë edhe në pozita me një emision tjetër, në të loj pozita, unë nuk e kuptoj pëse. Me një emision tjetër, në Kosovë, që ma, do më thonë, ma agravun atë të truin tim. Nuk bo mirë ta bosh edhe tja gjotë. Nuk bo mirë ta bosh edhe tja gjotë. Ti këshu i kërcënon ditë emision? Jo, nuk është kërcënim. Po qarë? Unë po të regoj që nuk bo mirë. Re, do të në të emision ka pasur pytje dhe më të rënda se ka që pak të më për... Edhe më të rënda, për mu kjo është të rëndë. Si që ka qenë me diku tjetër, edhe kjo është të rëndë, sepse për ngullë kom diqka që nuk është të vogël e pjesë që të ngullë kom. A u tënë? Edhe po të them edhe jakush,
A e kalojmë ose... Ose qëfar? Ose vazhdoje po dush. Shkudim, vazhdoje po dush. Ti di më mirë, gjonat e tua, po nuk është mirë. Në që kopti nuk është mirë, dhe nëse... Nuk është mirë, Allah, se unë të... Nuk ka tëftuar që vinë në këtë studio, dhe në pak të në këtë teritor, që... Okej, okay, pritët ndalojnë, shpesherë nuk i pëlqen, mund të thuash edhe prite, po kërcënime e rionë... Jo, Allah, unë nuk ta them prite farë, se... Po ti ishte për prite, s'kisha arë farë në të... Unë kërcënimet nuk ti marë për bazë, nëse mra. Po për bazë, unë nuk ditë bëj kërcënime, unë ta them, se nuk është mirë. Ta se nuk është mirë, pra, mirë. Se unë po të pyes, në më thonë, mos ndoshta këto imazhi që ne shohim aty në emision, janë Gjëmo, ndryshe? Nuk janë ndryshe këto imazhe, edhe nuk, bon, nuk po bon mirë që po vazhdojnë këtë pjesë. Po ta them sinqerisht që nuk po bon mirë. Pse? Nuk po bon mirë, edhe me njën këtu se po flasun. Jo, kam, po flasun pret... tani, ti ashu. Kjo është... Po pret iftuaj tjetër poshtë, do thënë ti nuk më komandon. Po të pret iftuaj tjetër, vla, vazhdoj emisionin në qatë dushti, se kur them unë ty nuk është mirë, nuk është mirë. Nuk është mirë. O plak, të më thënë nervozizma... Nuk është mirë. Nuk ka nevoj për nervozizma. Gjom unë njësë ka. Nuk të pëlqen emisioni, më zvije fare. Emisioni më pëlqen me gjona normale, po nuk është mirë. Kur të themë mos ma vazhdo, mos ma vazhdo. Po bëm presion. Ore, po tërgoj, mos ma vazhdo me teje për këtë pjesë. Nuk të pysë fare, la. Unë kam vënë prova që mos pysht për emisioni. As për kamera, as për asë, as më rrutë fare. Po ndjes se që të morëm atë. Po jo ndjes se të morëm, po kur të marrësh di më respektu valla. Po respekt është kë më. Po çfarë respekti, çfarë emisioni? Çfarë emisioni? Emision që fillohet bollëlla imazhi. Pyetë ti vetëm. Po ti ishte për imazh të kesh, valla, do vazhdojmë vende të tjera. Ku në vende të tjera? Sepse nuk e kam. Ta kem, po dalë them e kam. O plak. Çfarë plak? Pyetjet i vendos unë dhe nuk. Po e pyetjet e vendos ti dhe unë e vendos përgjigjem apo jo. Po ti vazhdon e macarosh prap mund me të njëjtën pyetje. Po jo, mo ti mund të zgjedhësh mos ta bëj apo jo. Po jo në këtë lloj farforme. Lëre fare plak. Jo më lëre fare. Po e lëm fare pra, po s'ka nevojë më çu deri këtu. Ku deri këtu? Deri këtu fare. Po fare Allah, jo më mund po çoj këtu se jam më drejt, sepse ti po ma bën një pyetje katër herë që un thash mos e bëj. Sepse kam edhe familjarë që më ndjekin. Kam edhe familjarë që më ndjekin. Edhe un as nuk duhet t'ja di, po them edhe jo për 15 kamera sa ke ti, po për 200 kamera. Në 7 kamera janë, gjithsesi. Po sa të jenë? Dgjoj, e lëm fare. Sa të jenë? Kujdes. Kujdes. Merë si dush. Po pse vazhdon për presion? Kujdes. Jo, thjesht po tërgoj. Po sa unë edhe të denoncoj. Ora, seriozisht e ke? Po. Hajde ikë bue. Po të denoncoj mos po, e ke me fakte të faktuar. Po ç'a? Edhe unë me fakt faktuar e kam. Që ti po macaron me një pyetje që s'ka lidhje me mua. Po ti zgjodha të vish në emision, plak. Dhe ti e di si është formati i emisionit. Ky format zjodha... është Expuls dhe pyetjet këtu nuk kanë për ngrohje globale. Çak Expuls, çak Expuls lesh e thuar. Expulsi në botë kështu. Se emisioni është shumë rregull. Ai që bën emisionin, ai që bën emisionin e 10 ose e bën tamam. Unë e bëj emisionin më. Po pra, mos pëlqeje, mos vije. Po pra, po unë nuk e di ç'ndodh ndodh kjo, se po ta di ç'ndodh kjo, unë doja edhe blog direkt këtu nëse. A kishe parë në YouTube? E kam pa pra. Po si e kishe pa? E kam pa unë, po nuk e kam pa unë me mënyrën që ti i e përgjigjesh me tjerë do si dhe shenjë sëmë në mu. Në fare plak, vazhdanë. Silu mirë. Oke, okay, përrejku. Kaq. Falem derit.